Mirë se vini në shtëpinë tonë në këtë Arom Festash. Mirëmëngjesi, shikoj sa më shkojnë lugët në xhaketën e njëzë. Apo në këtë kohë të shkojnë shumë lugët. Do të kisha dhënë aty një lugë, po jemi nxeza sot. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur, qëndroni me Top Channel me shtëpinë tonë, duke qenë se sot do t'ju tregojmë një temë fantastike për një produkt fantastik. E zbulojmë temën e parë së bashku me Florin në studio. Anjeza sot ka vendosur të bëjë një numër shpejtësie. Do të tregoj se për çfarë produkti do flasim, duke përdorur një numër shpejtësie. Mirë, ja ato të shohim. Je kurioze? Do bësh magjistarin. Po, do bëj magjistarin, do bëj një Kukur. David Copperfield. Jeni gati? Edhe unë me Anjezën e David Copperfieldit jemi në rregull. Ti ajo goca që presim me shaf. Për të rritur një ashtu, tani, kemi një portokall. Dorën e kemi bosh, dorën tjetër kemi bosh dhe vendosim portokallin mbi bango. Ju lutem pak suspans, se desh na iku portokall. E shikojmë këtu? 1 2 Hop! Wow! Ha? Të çuditë ajo njëza? Po. Nga një portokall i madh, shpaqet. Është një portokall i vogël, një portokall kinez. Dhe ti e di shumë mirë se si quhet. Kumquat. Kumquati është produkti i ditës së sotme. Në shije është i përafërt me të gjitha agrumet, por e mira e kumquatit është se ai hahet me gjithë lëkurë. Dhe për ata që ndoshta nuk besojnë, Anjeza ka hallë se prish buzët, po e ha unë. Është shumë i mirë. Është shumë i mirë në fakt dhe e veçanta e tirë sepse mund të mbillet edhe në balkon. Konsiderohet si një nga frutat e balkonit më të bukura dhe të shijshme. Por mund të përdoret edhe në kuzhinë, duke filluar që nga le të themi këto glikot që e përdorin këto grekët në Korfuz ose mund të përdoret edhe në gatime të ndryshme duke ia grirë lëkurën, gjëra të cilat do t'i shohim sot në shtëpinë tonë. Vjen nga Kina, e tham? Po. Po për më tepër, e dini ju se çfarë do ndiqni tani? Historiku. Kumquatët janë një grup pemësh në familjen e agrumeve që prodhojnë një frut të vogël pak më të madh se kokra e ullirit. Ai ngjason me portokallin, por është shumë i vogël se një portokall. Gjithashtu ndryshe nga ky i fundit ka një lëkurë shumë të hollë dhe të ëmbël. Kjo bim është autoktone Azis Jugore dhe Azis Paqësore. Emri kumquat vjen nga fjala kineze gamguat, që do thot portokall i artë. Referimi më i hershëm i njohur deri më sot për kumquatin gjendet në letërsinë kineze të shekullit të 12. Por këto agrume janë kultivuar gjithashtu për një kohë të gjatë në Indi, Japoni, Tajvan, Ishujt Filipina dhe në vendet e tjera të Azis Juglindore. Ndërkohë një shkrimtar europian në vitin 1646 ka përmendur këtë frut, aso kohë akoma të panjohur në Europë, duke ju referuar për shkrimit të një misionari të krishterë që kishte jetuar dhe punuar në Kin për 22 vite. Në vitin 1712 kumquati përmendet përsëri në listën e frutave që kultivoheshin në Japoni. Por duhet të kalonin edhe mbi 100 vite të tjera, që kumquatët të silleshin në Europë për të kultivuar. Këtë e bëri të mundur në vitin 1846 botanisti Robert Fortune, i cili punonte si grumbullues në shoqërinë londineze të hortikulturës. Shumë shpejt ky frut kaloi oqeanin Atlantik dhe u prezantua edhe në Amerikë, ku gjeti një klim të favorshëm për të kultivuar, sidomos në vendet e ngrohta si në Florida dhe Texas. Megjithse kumquatët bëjnë pjesë në llojet e agrumave që shkencërisht quhen citrus, në vitin 1915 ato u klasifikuan në një familje më vete, me emrin Fortunella. Ky emër ju dha atyre përnder të botanistit anglez Robert Fortune, i cili, siç e tha më lart, i prezantoi ato për herë të parë në Europë. Megjithse me kalimin e kohës kanë dalë varietete hibride të kumquatit nga më të ndryshmet, ato më kryesore që janë edhe më të vjetrat, por edhe baza për gjitha llojet e tjera janë vetëm 4. Do të realizojmë në këtë moment e recetën e parë me kumquat. Kuzhinieri i ditës së sotme është Bedriu. Mirë se erdhe. Shëndetemi së gjitha. Kënaqësi që sot do të gatuash me ne për herë të parë në shtëpinë tonë. Faleminderit. E njefti kumquatin? Sigurisht që po. Domethënë ke qenë ndonjëherë në Kinë? Në Kinë jo, po. Kumquatin e njeh shumë mirë. Po. Guamguati thon kinezët. sa gjen vend kumquati në recetat shqiptare? Ka rastisur ta përdorësh herë tjetër? Atëherë kumquati Në gatimet shqiptare është, si ta themi... Gatimet shqiptare, flasim në restorante, kupton, jo vetëm në gatimet shqiptare. Është një produkt relativisht i ri, do më thënë nuk e se ka një ori gogja të madhe për të, po
Gjithsesi kohët e fundit edhe nga vetë cilësitë që ai përmban, domethënë po gjen sa më shumë hapësirë në kuzhinat e ndryshme. Dhe kam përshtypjen që më shumë përdoret tek pjatat e ëmbla, tek pijet. Nuk ka dallime për këtë, po sallata mund bëjmë sallata shumë të shijshme me kumkuat, po gjithashtu mund ta përdorim edhe për shumë gatime të ndryshme, si peshku, mishi. Bukur shumë, në çdo vend ku mund përdoret ndoshta edhe portokalli, po qoftë edhe limoni, mund ta zënësojmë me kumkuatin. Perfekt, ky është sqarimi më i mirë. Edhe kumkuati mund të përdoret. Çfarë do na bësh sot me kumkuat? Atëherë, ne sot me kumkuat fillimisht do të gatuojmë krepa. Krepa. Krepa, fillim. Të cilat përbërësit i kemi vendosur pranë këndit të Florit, kemi miell, mjalt, qumësht, vezë, banane, vaj ulliri, krip. Flori, kemi bërë gabim në fakt që kemi vendosur aty. Po shoh vezët, mos janë të buta vetë. Dhe nisim nga puna, tregojmë procedurën se si bëhet brumi i krepave, më pas dhe bushen që do të jetë kretë e veçantë me bananën, besoj edhe me kumkuatin. Kumkuati më duket shumë i këndshëm për të konsumuar dhe për të ngrënë edhe nga fëmijët, për t'i nxitur ato që të hanë këto portokallet e vogla. Dyshoj nëse do të hanin me lëkurë apo jo, por nëse do të kishim mundësi t'ia qironim, ndoshta do të ishte mirë. Më duket sikur është pak e vështirë për të qëruar, ndoshta prandaj është dhe zgjidhja që të hahet me një lëkurë. E provojmë rrugës, ndërkohë që Bedriu tashmë do të filloj me krepin, shohim se sa i veçantë do të jetë. Shumë veta kanë bërë krepa këtu, por ama ke fatin të përdorësh produktin më të veçantë, siç është guamguati. Jepi Bedriu. Atëherë. Në fillim marrim vezët. Në fakt, e kemi nisur shumë mirë me orarin, sepse jemi tek mëngjesi. Fix, për kohë krepash. Po. Për të gjitha ata që janë pushim sot, mund të nisin të bëjnë krepa për mëngjes. Dhe më pas, idenë e drekës do t'ju japim gjatë ditës së sotme në shtëpinë tonë. Rrajmë vezën ndërkohë. Ja, rrajmë mirë. Nga jeti me origjinë Bedri? Nga Cakra. Nga Cakra në fjeri ti ti? Nga i fletë kështu dhe, babam. Që nga mi kështu bashkë, nga një di vend pak e shumë. Jeton në fjer, apo je me origjinë? Unë jam me origjinë nga Cakra, po tani aktualisht sepse vazhdoj me shkollë në kuzhinës. Edhe vetën si nga Cakra një rritje pak shumë me inatë. Jemi shumë të dhamë pas... Pas kuzhinës. Shumë dashuruar pas origjinës mi gjitha për kuzhinës. Ah, origjinës, po. Atëherë ke hedhur 3 kokra vezë, qumësht, do të hedhim edhe miellin, po bën shumë krepa. Në fakt ne jemi shtëpi e madhe, kështu që se zakonisht ne realizojmë sa për të bërë një pjatë për të mësuar recetën, por shumë mirë me bollëk. Në muajin dhjetor ja lejojmë vetes bollëkun. Tani ju nga Cakra ne kështu i bëni me sy zakonisht apo jo me masë? Ne bëjmë masë sepse... Në gjitha të kjo brumi i krepave, do një loj, le themi, mjeshtrije. Duhet par pak me sy, pavarësisht masës. Pa, sigurisht. Sepse duhet jetë një brumë më i lëngshëm se brumrat e tjere. Tani që të mos mërzitesh ti Bedri, që e nga Cakrani, po të them që origjina ime, jo ku kam lindurën, po ku ka lindurën i matë është nga krapsi, i fjerit. A, janë afër. Qam jemri? Vë duhet a kishe ditur, s'bën lak të. Qam jemri jemri? Fiks nga ato diskutimet kur të konë njëri dhe dhe nga jeti nga fjeri. O, po me qa nga të kemi? Djali kujt jeti. Djali kujt jeti. Djali kujt. Okej, kemi gati brumin, do të dezim edhe sobën me një pik. Brumin nuk është gati akoma, thot Bedriu. Nuk është gati akoma. Të ndimojmë të ndesë këndërkohë që të angrofim pak tigane. Vaj duhet shumë vaj, që të zhytet krepi brënda. Pak vaj. Ose e mirë në fare është të bëj me gjallë. Po, po, sigurisht. Si duhet të ndash me vaj, ndash me gjallë. Nuk ka problem, si është. A një dhe në ndimo pak me atë furqën amerikone? Amerikano. Chicano, peshu me la costa. Ja. Mirë për bëj bëtëri? Sigurisht. Të da hapëmi? Shumë mirë. Pamje më e bukur. A, gatuajnë dy fjerak, për për të e kishe. Se ne po të amash në jonë, jemi Malakastriot. Zona e në pjesë në Malakastriot. E, ose nuk do zhjemi dhe shqipa të rafë. Më zbulo pak, qëfar receta është ke dëshirë të bësh më shumë, të ëmbla apo të kripura?
Mua më pëlqen më shumë personalisht më pëlqen të kripurat. Të kripurat. Edhe kam një pasion veçantë edhe për tëmë vetë. Anjeza, nuk e di pse çfarë po ndodh kështu, po na fillojnë po na bien zbukurimet. Janë mërzitur shumë. Në më ra një flok të bore. E shera dytë që bie. Ja, ka rënë dhe një flok të bërë. Let it go! Kujta e shohem sa të bukur që ja. A është kjo si fiksi ajo e asajt, Frozenit. Kush do t'i t'jesh, Ana apo Elsa? Elsa. Elsa, ajo që t'ngrin. Po. Esh me flok, me flok grëshet ajo. Me një. Për i ka bjonde. Arko, kjo është sheqer. Shumë i bukur. Kjo është po sheqer. Do shumë? Dhe pak sheqer, a? Rreth... Që nga krip. Krip? Brumi i krepave në këtë rast po bëhet edhe me pak krip, edhe me pak sheqer? Atëherë ne vazhdojmë. Duke qenë se jemi tek ëmbla, apo jo, Bidri? 9, po, 9 gram, do më thënë 3 majagishtas. Një majagishtas përmban rreth 3 gram, se ta marim. Një majagishti, apo 3 majagishtas? Një majagishti përmban 3 gram. 3 majagishtas 9 gram. Po. Tani, brumit do t'i hedhim edhe pak lëkurën e kumkuatit. Do të ndihmojë 23 gri, apo do të ndihmojë të përzihet? Si do? Faleminderit. Anjeza. Kush do që të të ndihmoj? Anjeza, Flori jo. Flori, të kemi për punat e vështira aty. Për punë të vështira, unë ja, bëra punë e vështirë, ndeza këtë, se pas kam ndezur. Se pas kam ndezur. Pas kam futur kotë, Bedrin. Na zbulo pak, për kë gatuan? Gatuan për të dashurën më njerë? Ja. Se për këto punë është nga njeza, i nga të smonë pak të ftuarit. Hajde, qëfar i gatuan të dashurës të zakonisht? Të ra kokra brënda mëj? Një punë që more përsi për të bësh... Këtë dëshirë të të sërish? Do të edhe një kokrë ti të brënda. Bedri, mos në lërë kështu, në thujë të një qëfar i gatuan të dashurës zakonisht? Pasta. Zakonisht të mbla. Ajde, ku do që jetë duke në ndje kure dashur a Bedriut, mos si hashun të ëmblat, që të prishën vëmbët. Mi afto u vitë me Bedriut. Aba ja. Besa ka bo, nuk... Kesu shumë të bukura. Nuk i ka tonë të ëmblat. Sa të bukur që i ka sytë. Besa të e që nuk kam të dashur. Gjise si. O, sa e bukurisht i ka... Gjithësi, në qofëse do kesh shumë shpejt që të dashur, mos i bëjtë e mëllë. E kemi gati, më? Po. E kemi gati brumin. A mund taj edhe ima të brumin se po më lëshën goja lëngë? Se të është nëzirë t'iganin mjaftu shumë. Atere, po të shtyp pak bananën? Po, kalenderit. Sa bukur po e shtyp a njëza bananën, të ka dalë edhe pak... Ka dalë edhe pak tricepsi lartë, bashkë me pjesë në supit. Bananës. Mund i shtojmë pak mjall që duka që... Mjallë të eshë një cilësi e lartë, sepse nuk lëshohet me letësi. Kjo dhe thot që është i dalë nga bleta. Pa, mjallë të lulesh. Kemi testuar këtë mjallë të mjallë të mjallë të mjallë. Vazhdo të se ta mora punë në po. Ta përdorim herë pas herë. Në vënd të sheqerit. E lash për gjusë mund nga që ti... Dhe kjo është një mëngjes i shëndetshëm. Sigurisht. Bukur shumë. Tani, unë me zi për presat momente që ti do e bësh kështu. Dhe po se bërë, ta dish që i kërë unë bërë pikët. Se zakonisht këtu, kur bëjmë krepa në studio, jam unë e i që rëtulloj, kur janë femre. Kështu që sot i e mashkull, bëhe vetë. Ha, njëzë, si po shkonë me shtypjen e bananës? Shumë mirë. Qëta ashe? Nuk e mora atë mikserin të afrullar? Që ditrish, do me thënë. Për tove, kësë e A, sa mirë ju bërë krepi këtit? E kontrollojmë. Pak në andë, ndërkopër. Bravo, Bedri. Që nga i talentuar, që do li krepi mirë. Gjithmonë janë një alternativë shumë e mirë krepat. Edhe momentin që bëjmë antipasta për shumë në shtëpi, me krepam, ne bënim dikur një tortë shumë të këndshme. Një krep poshtë. Në pasi kishim bërë shumë krepa. Pritë se ka ardhur momentin, një sekundë, bajmë. Momentin, më mua. Rotullo e të një defekt. Rotullo me gisht. Kjo e kështë? Rotullo me gisht.
Herën këtë tanë, herën atë tanë. Qka? Le të themi, tjetër ndo e rëtulloj vetë. Aha, e njëzë? E di sa të mira bëheshin? Atere, bënim krepa, shumë krepa me mami. Durimi madhë për të bërë krepat. Si në profil më kështu që bëheshin me kate ato krepat? Po, shumë krepat. Vendosnim një krep. Më pas vendosnim një bushjen me... E luenim pak me majonez. Dhe vendosnim disa feta djath. Pastaj vendosnim një krep tjetër. Shë. Dhe vendosnim speca kokoshare. Do të thonë bëni tort me krepa. Pastaj një krep tjetër, po, dhe vendosnim proshut. Pastaj një krep tjetër dhe vendosnim pak të sa lek pas kemi pasur mi 20. Jo, jo, në raste të veçanta dhe bëj ajo një shtres, le të them si një mini tort, dhe më pas e luenim të gjithë me majonez, e lindim në frigorifer, edhe prisnim si tort dhe si sherbet si antipast. Bravo. Kam dëshirë ta gatuaj ndonjëherë. Mami Anjezës, po presim për këtë recetën që na thot Anjeza që e pas keni speciale ju në shtëpinë tuaj për raste të veçanta. Harxhet i sjellim ne nga shtëpia jon. Ju vetëm na e bëni. Je dakord Anjeza? Po. Për këtë do shqetësohem unë tani. Po. Tani ne jote mbaron këtu. Pasi kemi shtypur edhe mjaltin me bananën, kemi realizuar një pjesë të mbushjes. Tani është rada e kuatit. Se si do t'a përdorim në këtë pjatë? T'a përgjepa me lukë? Po... Bëj qëfar të duat. T'a mbesh edhe miksa dhe. Atëherë, vazhdojmë prejën e kumkatit. Kumkatit i presim në forma rrethore të vogla. Se është i bukur. Shumë i bukur. Edhe, kam përshtypjen që do të vendosim bazën e bananes me mjaltë dhe kumkatin. Mirë, një recetë e thjeshtë, e shpejtë, e bukur. Lërë edhe pak flori dhe lëviz vetë ajo apo jo. Lëviz vetë tu? Ja, për i prish pak të buzë të njëzë. Mirë. Ka malë se mos më digjet. Kjo është një recetë sidomos për të rindë. Neve të rindë që nuk e se kemi shumë kohë. Imagina kur s'kanë kohë të rindë, që duhet thonë ata për shumë kohë. Në merë rria, shpejtë e shpejtë, mund të është disa krepa. E ke bërë, Florë. Bravo. Bravo, bravo. Po s'ka më lëvizë. Sa i mirë këti gani. Qa ta ashtë? Të duhet spatula. E ke. Ja, ta shi e kam gati, Anjeza. Mund të bëtë rëtullimin e famshë. Oke. Fokusohemi të kë Florë të gjithë sy e vesh. Pak vëmëndje mishë. Shi, Bedri, shi. Gati, shi ve Bedri si bëtë. Vede me një dë. 1, 2. Voila. E shikon, more, si jetë krepi. E shikon. Por duhet jetë krepi i djetë. Ishte pak i trash. Jo, e ke bërë shumë mirë. Po pëse më fike sopën? Ha? Pëse më fike sopën? Pa e ke në regullë. Vetëm nga një anë piqet e? Po, gati. E montojmë. E montojmë sëse më pas do të njemi me vlerat e kumkuatit. Pëse duhet a keni atë si frut balkonin në shtëpin tuaj? Pëse duhet a blini në momentin që e shini në tregë dhe për qëpar duhet a përdorni? Bëjmë lyerjen? Pra ndaj thonë për këto krepistët që ku punon, punon DJ. Tu pas ka di nërgjë ideja. Are you ready? Si DJ. Merë dhe lukën e drujnë në vënd të mikrofonit. Se edhe këndojnë e DJ. Atërë vazhdojmë mushin e krepit. Krepin po e mbushim me bananet të shtypur me mjalt dhe me fetat e kumkuatit. Ndërkohë që ne mund të bëjmë shumë krepa, kumkuatin mund të përdorim edhe duke bërë një krep të kripur me pak spinaq, flori, me trim e djathi dhe feta kumkuatit. Mendojnë që është një ide shumë e bukur. Po mund të bëhet me ton, mund të bëhet me pul. Sërish mund t'i hedhë fetat e kumkuatit. Po patjetër, patjetër. Edhe me pak shumë djath Filadelfia një dhe kështu nga ai që shkrir. Shumë e mirë është ajë, që da është? Mirë. Kjo është receta që ne servirëm si të parë me Bedriun. Bukur Bedri. Bedri, të lumë shënduar, ne do t'jemi sërish së bashkë, do t'jedim dhe pak mjallë në si përfaqë. Dhe kështu që jemi gati për ta shijuar. Ndërkoj që në këto momente do t'vi klipi shumë pritur për të gjitha ta që në ndjekin në shtëpin tonë, është aji i vlerave ushqyese të produkteve që ne përcjellim çdo ditë. Kumkuati sot rritet në disa vendet të botës përfshirë edhe Shqiprinë, si dhe në balkonet e shtëpive tona si frut dekorativ. Shijen e ka karakteristike si të gjitha grumet, aromatike, të ëmbël dhe të athët. Më poshtë po ju tregojmë disa prej vlerave ushqyese të tij.
100 gram kumquat përmbajnë 71 kalori. Është i pasur në fibra, minerale, vitamina dhe antioksidant. Të gjitha këto i bëjnë mirë shëndetit ton. Kumquati konsumohet me gjithë lëkur, një veçanti kjo që e ndan atë nga frutat e tjera të familjes së agrumeve. Pikërisht është lëkura e këtij fruti që përmban një sasi të lartë antioksidantësh dhe fibrash. Kumquati përmban gjithashtu karoten, lutein, tanin e të tjerë. Ai përmban gjithashtu vitaminën A, vitaminën C dhe E. Të gjitha këto vitamina ndihmojnë në eliminimin e radikaleve të lira nga trupi, duke na mbrojtur nga kanceri, diabeti, infeksionet e të tjerë. Ashtu si edhe portokalli, kumquati është i pasur me vitaminë C. Vitamina C është një antioksidant shumë i fuqishëm që shërben për shëndetin e zemrës. Ka veti të shërojë plagët, ndihmon kundër sëmundjeve të ndryshme nervore, lufton artritin, diabetin e të tjerë. Për më tepër, vitamina C ndihmon në thithjen e hekurit tek ushqimet, duke rregulluar atë në formën e duhur në stomak. Kumquati përmban dhe një nivel të lartë të grupit të vitaminave B kompleks, si tamina, vitamina B1, niacina, vitamina B3, folate dhe acid pantotenik, vitamina B5. Këto vitamina ndihmojnë në asimilimin e karbohidrateve, proteinave dhe yndyrnave. Për më tepër, kumquati përmban minerale si kalcium, bakër, kalium, hekur dhe zinc. Kaliumi është elementi kryesor që kërkohet për shëndetin e kockave dhe të dhëmbëve. Bakri nevojitet për prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Diçka që e bën të domosdoshëm konsumimin e kumquatit është edhe fakti se ai është një burim i shkëlqyer i riboflavinit, që mundëson për shpejtimin e metabolizmit dhe ndihmon tretjen e karbohidrateve, proteinave dhe yndyrnave. Gjithashtu, ky frut i jep shumë energji trupit ton. Frutat e shëndetshëm duhet të kenë ngjyrë të errët portokalli dhe duhet të jenë të forta në prekje. Shmangni frutat që në vete kanë pika apo njolla. Ky frut duhet të ruhet në frigorifer i mbuluar me qese plastike. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpin Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.